Marrëdhënia e shumëpërfolur e Melinda Ademit dhe Finiem tani merr një emër. Nuk është hera e parë që pas një bashkëpunimi midis dy emrave të njohur të showbizit të përflitet edhe për ndonjë lidhje dashurie. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. I fundit është rasti i Melinda Ademit dhe Kledi Dojanit, i njohur si Finiem. E gjithë filloi pak më parë kur reperja postoi disa foto në Instagram. Në seksionin e komenteve u vënë re komentet me saj dhe Finiem që dukeshin si disa mesazhe të ëmbla dashurie. Coco Chaneli shkruan Finiem poshtë fotove të Melindës dhe kjo e fundit i ka shoqëruar me mbishkrimin I love you the mon. Të bëj jetën pikante, ka replikuar këngëtarja. Ndërkohë, fill pas kësaj u lançua bashkëpunimi i tyre i parë, Milano. Thashë themet se dyshja janë në një lidhje nuk u shuan. Së fundmi kanë qenë burime të sigurta, kundër të tjera shprehur se mbasi një misie mundshme mes dyshës mund të ekzistojë, por një romans as që bëhet.